Jemi në këtu për të bërë një deklarat për zgjedhjet në Kurbin, për padrejtësisë që është bërë zonës 15 të Kurbinit. Me datën 20, GZZ-ja e Kurbinit filloi punën, në rregull mori materialet, filloi punën dhe po vazhdo dhe punën. Në orën 9:30 të darkës, pa pritur, KCZ-ja urdhëroi dorëheqjen e 4 komisionerëve të KCZ-s. Pas i lloj shkaku, ato ishin në punë dhe urdhëroi zëvendësimin e tyre me katër të tjerë. Partia Demokratike mori masat, zëvendësoi me katër të tjerë, u vu kryetar Gjovani Ndaska, përse i pari ishte Islam Ismaili, avokat, pra duke zbatu gjitha të drejtat ligjore si ka kodi zgjedhor. Pa pritmas, KCZ-ja urdhëroi shkarkimin edhe të këtyre 4 komisionerëve. Pas filloi shkaku, ato ishin në punë dhe i shkarkoi. Në orën 1 qerrek natës, si mercenarët, urdhëroi KCZ-ja zonja Lefteri Leshi, urdhëroi shkarkimin e 4 komisionerëve si s'kishin marrë akoma detyrën. Pra ato ishin në punë, në pritje për me marrë punën. Dhe në vend të këtyre, jo të kërkohet edhe 4 komisioner tjerë, por emëroi Fran Nezha. Fran Nezha është eksponent i Partisë Socialiste, jo i Shoqërisë Pavarur, as i Shoqërisë Civile, por i Partisë Socialiste. Dhe njeriu krahu i djathtë i Zotit Artur Bardhi. Me të marrë vendimin, erdhën i shkarkun të 4 komisionerët, dhe në moment si ka dalë komisionerët për jashta, këto vazhdun pa marrë asnjë lloj, vazhdun shpërndarjen e kutijave në mënyrë ta vëmë si ai duhet. Pra pa u regjistru, sepse Shoqëria Civile kishte edhe 76 komisionerë. Pra, do të shkarkoshin këto, do të embroshin edhe 76. Pra ju do të deri në orën të 8 mëngjesit për ta vazhduar procedurën në rregull. Ne dyshojmë si Partia Demokratike. Shpërdarja e kutive të votimit është bërë e paligjshme. Gjithë ditës sot, ne s'kemi pas asë vëzhgues Partia Demokratike, vazhdoj në gjithë zonën, pra ka rregullu letrat gjithë ditës, në Mamurras, votimi është bo i regull, do më dhëmë pjesmarja ka qënë rrëth 5%-6%, në Laqë ka vazhdu gjithë ditën, ne kemi dyshime, sepse është bo manipulim. Në KCV-n 857, 857-1 e Laqit, 0-851 dhe 0-854. Plus, dyshohet dhe në fshatin Adratik, ku mund ketë manipulime. Në qytetin e Milotit, janë bo këshu haptas, edhe në fshatin Shullas. Duke... Qëndrimi i Partisë Demokratike është... Partia Demokratike nuk i njeh këto zgjedhje, sepse nuk kemi kandidat. Kandidati i Partisë Demokratike ka qënë i dorëheq. Këtu është votu me i kandidat, edhe me i kandidat kanë po manipulime. Zoti Kufi, deri në tani Partia Demokratike ka deklaruar që do bojkotoj zgjedhjet. Ju sa po thatë që nuk njihni zgjedhjet. Ky është një vendim që është marrë pasi ju jeni konsultuar me strukturat për vendosjes të Partisë Demokratike, apo është një vendim që ka marrë Dega e Partisë Demokratike në Kurbin? Dega e Partisë Demokratike ka marrë para një javësh për mos me marrë pjesë në zgjedhje.
Mos joge e rezultatëve, sepse ne s'kemi pas komisioner. Është vendim politik? Vendim... Vendim politik i strukturave të Partisë Demokratike të Kurbinit, bashkë me Partinë Demokratike në Tiranë. Këtë vendim do e bëni me dje në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, keni dërguar informacion zyrtar që në Kurbin Partia Demokratike nuk ka rezultate të zgjedhjeve? Ne kemi bërë të qartë me avokatin Ivi Kaso, pra kemi marrë kontakt herë mas herë, dhe i kemi dhënë gjithë informacionet. Këto informacionet si japim tani janë për shkeljet e funit. Pra, zgjedhjet janë vjedhë në Kurbin. Edhe pa kandidat, zgjedhjet janë vjedhë në Kurbin.